من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Falënderimet dhe të gjitha lavdit I takojnë Allahut Dhul Gjelal. Ati kof shumë fal natën dhe ditën. Ati kof shumë fal kurdo dhe kudo që jemi. Allahu na mundsoft jemi në razi me të lumin Allah ti kof shumë fal e ajt jetë mbi gjitha I kënaqur me ne. Salavate dhe shumë selame I adresoj për vullën e pejgamberisë, për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mësuesin e njerëzisë. Nëse ju pyet dikush kush është mësuesi I njerëzisë, mos pritoni me I thonë ai që I shpëton edhe I lehtëson brengat e tyne, është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Pra udhëzimet e tij, mësimet e tij, edhe të gjitha këshillat e tij njerëzin kanë me shpëtu prej dënimit Allahut Dhul Gjelal. Vllazën me lejoni t'ju përshëndes me assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. E lusë Allahun e madh që me na dhon bereqetin e tij. Kur të ep Allahu bereqetin, Allahu Dhul Gjelal të gëzon me atë që ti e posedon. E ti doke që e pasuniku I dyjes. Wallahi nashta ka mundësi shejtani me të bëvë zvese, ama nuk I lakmon ati cili pasunin me haram e ka fitu. Se harami vllazën të dashur është si kurse tomli I cili fillon mu nëzej. Se si ajo fillon mu guf, pa pëlcit nuk e len. Mirë po vllazën kur pëlcet, absolutisht nuk mund është më në fat prej ti me pas erë të ranë posedon, edhe komplet shkuma e ti atë erën e kundërmimit nuk mund është as për afërmi me prezentu aty. Inshallah Zoti këtij populli edhe këtyre njerëzve tanë ja mundson me halal. Amin. Për shkak se halali o vllazën është mesele apo është murad I madh, është çështje madhështore të cilën Allahu Dhul Gjelal e ka kërku për insanit. Edhe ky insan ja ka bërç Allahut me kry këtë detyrë vetëm e vetëm me halal, sepse halali njerëzimin e shton. Halali kur prej historisë nuk të harran. Allahu Dhul Gjelal imanin me halal të ashtan. Allahu Dhul Gjelal me halal imanin të ashtan. Allahu Dhul Gjelal me halal kur pas arsit e tu nuk t'i harran. Kur pas arsit e tu ilumi Allah nuk t'i harran. Sepse halal edhe sot, ne sot që e përjetojmë këto mirësit Allahut, këto begatit Allahut, edhe jetojmë në begatit madhe të Zot që shumë pak jemi të vetëdijshëm për të mira që na I ka dhuru. Jemi të lirë, jemi të sigurt, të gjitha të mira që do duhej me I pas, e për shumë të kanë vujt ples ton, kanë vujt për buk, kanë vujt për këto mjete që I kanë sot, edhe I ka plest edhe në nija ju sot. As I kanë pas prindrit e prindërve tanë, plest e plegjve tën e atyne plegjve të parë, nuk I kanë pas. Mirë po të dashurit e mi, aj halali tyne, aj respekti që ka pas për Allahun, për të dërguarin, a.s. respektin që kanë gëzu me zveti, o gjemat, aj halal sët neve për na mon gjallë, aj halal sët neve për na ushqin shpirtin, aj halal sot neve po na mbush mendjen, aj halal vllazën të dashur neve po na freskon, edhe pse na si pas ars të atyne burrave të mëdhej, të cilët ishin vërtet serioz edhe sinqert në rrugtimin e tyre drejt kënaqësive të Allahut, vllazën të dashur ne nuk jemi duke ecë për sëmbari mënyrë kolektive, po thamë, mënyrë kolektive nuk jemi duke ecë për sëmbari drejt kënaqësisë së Allahut. Për shkak se kënaqësia e Allahut
prej neve lyp më kon matë sinqert, më kon matë serios, edhe mos me kon demel, po që thot populli mos me të prit mu bo sabah, e mu qu, e me bismillah me fal sabahun, edhe mu bashku, e me punu, se vllazën ky popull e ky vend, e kjo liri, vallahi ka shumë armiq, vallahi l'azim, nuk na dojnë të mirën vllazën mas pari këshia jonë. Pasha Zotin e madh duhet me pas kujdes, sepse vllazën të dashur nëse na nuk punoj me halal, atër na edhe armiqve tanë ju bomi argat. Që s'punojmi me halal, atër edhe na shumë argotin, armiqve të këti popullit, kësoj lirije, kësoj pavarësie, beli valla shumë kina mi abu argatin. E të dashit e mi, se cili dënë me prek haramin, edhe don me hongër haramin, e don me jetu me haram, le ta din se është duke i bon argat armikut pavarësisë të Kosovës, armikut kësoj lirije, kësoj sigurie. O shumë rëndësi me ditë vllazën të dashur këtë. Prandaj ne si popull ja kemi emanet Allahut, sepse ka vujt ky popull, kanë vujt pleqët e tonë, kanë vujt vllazën njerëzit tonë, kanë dhonë gjithë shka që fëmijët e tonë kur njëherë mos me përjetu atë që e ka përjetu prindi tyne, apo gjyshi tyne, apo stërgjyshi tyne. E sot të dashurit e mi, pse mos mësojnë fëmija jonë, pse mos shkollohen, pse mos disciplinohen, pse të mos jenë me një edukatë më të lartë, me një vetdije më të lartë, pse shteti mos të interesohet për me hap vende të reja të punës, pse vllazën të dashur mos të krijohet një mirëqenie më e madhe në popullin tonë, kur këto mundësi ekzistojnë të dashurit e mi. Mirë, po të dashurit e mi, duhet kajtën me largu të gjithë, sepse kajta e keqe, kajta e ligë, kajta e cila është e brymuesne me haram, Allahu Dhul Gjelal nuk e jap bereqetin e ti. Prandaj na duhet me falenderu Zotin e madh që na ka mundësu me pas këtë ditë gjumaje. Këtë gjuma na kujton, na përkujton, na udhëzon, na sqaron, na drejton, na bashkon. Na duhet mu bashku, si kurse vllazën të dashur qysh u bashkum kur ishëm nën krizën dhe nën ethet e luftës, nën ethet e mëdhaja që i përjetoj prej okupatorit shumë të rëndë të cilën e përjetoj ky popull. Mirë, po të dashurit e mi, atëherë, si kur plot njerëz e përmendin, edhe sot do duhej me përmend, sa që një pjesë e madhe e shoqërisë tonë, e popullit tonë, kishin pas thonë, edhe kanë thonë, e me veshti kena ni, nashta kena thonë edhe na, edhe e kemi përjetu me lkura tona të dashurit e mi, ku do marrë një vakt që s'dojna me mujt kujt me i nxonë nuse dhe kujt me i dhonë vajzë. Pse? Të i thonë një tjetrit vëlla dhe motër, deri në atë deregje, deri në atë nivel, ka arrit kush? Ka arrit afërsia e popullit tonë, afërsia e popullit tonë. Prandaj vllazën të dashur, kur përfundoj, atëherë fillu m'ja kthy shpinën njëri tjetrit. Mirë, po Allahu nuk harran. Allahu nuk harran, ai duran. Për këtë arsye 1/3 e Kur'anit, o vllazën, është e mbushme me ngjarje prej më të ndryshmeve. Është e mbushme prej ngjarjeve më të ndryshmeve. E gjitha porosia koncentruhet në një pikë. Nëse harrani, çka keni hjek, Allahu kom ju sprovu, o me të njëjtën, o runa Zot me maran. Vllazën të dashur, ju kujtohet juve dikur para 10 vjetë. Atje në Indonezi ka pas ndodh një vërshim i madh, një vulkan në deti, ka ndodh. Kur ndodh vulkani në deti trazohet. Edhe në quhen dolkt e detit, edhe me kilometra munën me vërshu edhe me u bo për mbytjet e mëdha. Edhe është njoft në histori, ka hyrja në histori, tsunami kur ndodhi në Indonezi, që një Indonezia është një shteti me musliman me numër banor më shumë të në botë. 200 milion musliman jetojnë, 200 milion
Musliman jetojnë veç në Indonezi. Edhe Indonezia vllazni e ka pranuar Islamin, do të thotë nëpërmjet tregtarëve. Ka shku Arab, kanë bo sahabët, kanë bo tregti, tabiint, edhe të dashurit e mi, ata kanë pranuar Islamin nëpërmjet besueshmërisë, besnikrisë, ju atje në fund që po folni. Ja, naja jo. Vllazën të dashur, besnikria e madhe, besnikria e hatashme, edhe e pranun Islamin. E pranun Islamin, mirë po, një prej dietarëve, tash po kthehemi pak shumë më afër në histori. Kur ndodhi tsunami, gjithë ajo përmbytje e madhe me 200-300 kilometra në orë erën atë dhe dollët e detit, krejt si përfaqja bregdetare u zhyt në deti, me 4-5 kat u rrafshun banesat edhe shtëpijat edhe ndërtesat e larta. Një prej dietarëve shkoj mbasi u kryu qetësu situata, viktima përplot, ka pas turiste, Allah që shukon njerëz, do më thonë bavaki në restorana, bavaki kon të fjeta, i vish kërë ka po krevetën e mërë uji, shkoj. I ka përmbyt fmite, grate, kanë gjetë uji, nuk ka loj me uj, nuk është loj me zjarë, nuk ka loj me tërmet, nuk ka loj. Të fshin, dënim i Allahut dhul gjelal. Edhe këtë djetari, tha du me shku me bu një analizë. Pse ka ndodhë? Edhe Indonezia llogaritet për i veneve të para që kanë pranuar fenë islame, mas vdekjes Muhamedit alayhi salatu wassalam. Për shembull të në Kosovë kam rri Islami dikon vitin 1289. A Resulullah alayhi salatu wassalam do të thotë ka ndru jetë në vitin 632 sipas kalendarit miladi. Do të thonë për afërsisht 600 vjet mas vdekjes Muhamedit alayhi salatu wassalam. Atje kam rri Islami si ka pas 30-50 vjet mas vdekjes Muhamedit alayhi salam. Ka dallim. E pse më ndodh? Edhe shkon. Edhe kur shkon atje thotë, a bën më kallzu cili ka tën? Cila nahi që pyetja e dietarit. Cili ka tën? Cila nahi e ka pranuar Islamin mas pore? Vëllai si më thon filan nahia. Këta kanë pranuar Islamin mas pore. Edhe shkanaj, tu afru, sa ma shumë tha u afrejsha, asoj ajo nahi që kam pranu Islamin në vëspori, gjurëmët e fatkecis ishin më të mëdhoja. Aty kishë konë koncentrimi dënimit, aty ma rezilhone ishkon. Pse be gjithë këtë dënim këtu, pa i një të porë që këne pranu Islamin, valla të porë që jina na që këne pranu Islamin të porë të tënë, mirë po stërnipat e stërnipave tën, kur erdhëm na, e lam Islamin, ja nisëm haramit, ja nisëm kumër, ja nisëm bastëre, ja nisëm cullakhane, e kurvni, e imoralitet, e pislëk, e tradhti, e mëzomakeq, dënimi, vlloj, dashtun, mëspore në i vëna ka godit. Qërëti, mëspore të portë të në kam pranu Islamin, a mëspore këror fund me mojt, na kemi lam. Edhe dënimi na ka godit neve. Atëherë thot këtë djetar, thot mu ka kujtu hadithi i Muhamedit alayhi salatu wassalam. Ka konë një popull shumë degenerum. Ama, aq degenerum, krejt e nahi, veç dy njerëz u falqen. Kush tjetër, miro zotin sezde, ja, hiq. Atër i dërgan Allahu dy melec të shkon një shkatërën e filan popullin, dënëne. Kur vinë ata, mas pari anisin për këtën e dyve që u falqen. Ata melek, ata besimtar i pysin melekt, e pse bashkë për neve, tha, jo është dasht me shku me i thirë ata, me ju full atyne, me i ftu ata, me afru ata, jo vëlla na i natut, i një tut, a i një tut, tash, keni mu tut mazi, tash o këtë dënim ma i fështirë, edhe na vlazni,
Na ta shahadit në vetën tonë të qesëm. A jemi na shumë të interesuar që të afërmit tonë më konë rrugë të Allahut? Vallai vllazni, veprat tona nuk kallëzojnë që jena shumë të interesuar. Pse vllai dashur, të paktën ti heke obligimin o vlla. Thuj djalit, thuj qikës, thuj res, thuj vllaut, thuj babës, thuj migjës, thuj musafirit, të paktën thuja bre, thuja. O vallai nuk shkon çështu, o nuk plokët me një pormen, o nuk bën, se ti je i Allahut. Kejt çka kitë Allahut janë. Kur të dën Allahu ti ka dhonë, edhe kur të dën Allahu ti merë. Kur të dën Allahu ti merë, ati i këf shumë falë. Prandaj ku mendu, kur shkojna me po, është mirë me praktiku një fjali që nuk ka qenë prezente në popull të na. Cila është aja? Nëse u dek filoni, me i vetë ata fëmin, boba ju i pas ka dek, ose i vdekur ju i pas ka shiju vdekjen, a mërë diqka me veti? Po, që të pytje na me bo. Pse vllazni, nështë që kjo pytje pak na i qelë sytë, edhe na në dërgjëtësan, na e shtan imamin, na këthjem, që këthemi mërë zotit o vllazni, mërë se kena me vdekje, kena me dorë para zotit ati i këf shumë falë, po qka i thojmë i Allahut? Se dikush me ndonë që me falë një gjuma, apo me falë një namaz, apo ka përfundu jeta, ka përfundu gjithë shkoja. More, ka më na pytë Allahu, ka më na pytë Allahu për fëmijën e tonë, ka më na pytë Allahu për prindërit tonë, ka më na pytë Allahu të gjelar për vllaznit tonë, ka më na pytë Allahu. Omeri radiallahu ta'ala anhu, kur erdhen me i thona, ishte emirul mu'minin, ishte prisim muslimanve, ishte besimtari devotshëm në rrugt të Allahut, i thanë, pënihen qarat e disa jetimave me metra, me qindra metra pënihen të qajtë. Kur kanë shku me pytë, pse po qajnë? Pse që 30 pa hongër e pa pi. Baba ju ka vra luft, atëtere ju mbo luft në të mëdhaja, thot nuk ka kush më kujdes, nuk kemi. E kjo zëja shpis, kur pi kalzën Omerit, aja nuk pedin që kjo është mbreti muslimanve, që kjo ka qenë shumë i thjesht me po, nuk e ka njoft, të nere rrjetet sociale nuk ka qenë prezent. Në ata shkejt fotografit, du të mish përndo 42 se pa që s'dalim fotografi, thutis në bot kabullat, e që është do marë punat e na. Thutit e dashurit e mi, kur dojna mu fal, du të me qitë vetën të fal, edhe me qitë atë në Facebook, ja Allah u fala une. Edhe u kry, u fala, u kry. Jo vllai dashur. Pak me reduktu këtë farë pune. Atër Omeri radiallahu anhu shkan e merë harqen, e shërbëtori i ti që i ka nejtë gati Omerit radiallahu anhu, për i thot, ti e mbreti muslimanve, ti e emirul mu'minin, lem, unë tja dërgaj. Qa ka thonë Omeri? Ka thonë po, me kusht. Ka thonë me kusht, cili është ai kusht? Ka thonë me kusht, nëse në kiamet, kur dolëm ditën e kiametit, mi bardë për mbi supe gjunohet e mija. Jalla ka thonë së të bardë, e ma se të mi bardë ditë kiametit, gjunohet e mija, ka thonë atër vllai dashtun, ka thonë lere unë ta bardë këtë përgjëtësi që e kam para Zotit, pastaj edhe para popullit. E ne, se popull, se besimtar të Allahut, se banur të në trevave, në këto troje që jemi, e kemi obligim, gjemat i ndërum, të jemi ma të vëdishëm, të jemi ma të marë, të jemi ma dorlirë, se shejtani i mallkum këshyr njerëzit tanë me i bo ma ta maqarë që dhe të populli. E prej ta maqarlakut nuk ka me në fat imani jonë. Imani vllazni për ta maqarlakut fiket edhe ju atë shumë ju zvëglohet nurit i ti, se imani ka nurin e vetë, e ka dritën e vetë, mirë po rrezikimi më i madh që i bëhet prej atij i cili është ta maqar. Pse? Ka thonë Allahu në Kur'an, dhe atë që u kemi dhonë na, ju e keni obligim me dhonë. Wa mimma razaqnahum
yunfikun, ato që na ju kemi dhonë juve, Allahu po thotë na ju kemi dhonë, ju e keni obligim e nxjerrë zakatin prej tij. Ju e keni obligim e dhonë sadakën prej tij. Si kur donë Allahu me thonë, si dikush mundet me thonë, e pse unë huaj me dhonë zakatin apo sadakën, ku unë vetë kom fitu. Mare ti s'munesh vetë me fitu pa të mësu Allahu, po ku ke ti para, nëse i ki 30 vjetë, ku ke para 30 vjetë? So ke ti i vogël, kush të mësoj ty me fol, kush të mësoj ty me ecë, kush të mësoj ty bukën me përbi. Kush është ai? Ai është Allahu Dhul Gjelal. Kush është ai që ty të dha të morën, të aftësoj, të drejtoj, të nimoj, e plot mirësi të tjera të cilat wa in ta'uddu ni'mat Allahi lan tuhsuha. Nëse i numroni, i llogaritni, nëse i ngjeni, nuk keni mundësi me arrit fundin tyne. Ja, s'keni mundësi, janë mirësi të mëdha, janë begati të mëdha. Edhe kur kanë bërë pyetje dietarët se cila është shkaku pe Allahut që pranojnë muslimant edhe pranojnë njerëzia islamin, kanë thonë shumë fakte kuranore, argumente profetike, pejgamberike sallallahu alaihi wasallam, që pastaj shkenca ardh edhe i ka vërtetu, edhe i ka zbulu. Për shembull vllazni, ju e dini me hadith sahih është që nëse qeni pin ujë apo e prek me jargët e tij, me guhën e tij, qatë nuk mundet mu hjek pa pastërtia e tij edhe mu bo paçaja derisa nuk fërkohet me dhe edhe nuk shpërlohet 8 herë. Këto e ka vërtetu shkenca masanej. Nuk ka detergjent, nuk ka sud, as nuk ka detergjent, as nuk ka shampon të enve, që ja hjek mikrobin, ai me sy nuk duket. Pa ato është që e bort në gjuhën e vetë qeni, derisa nuk e fërkon me dhej. Derisa nuk e fërkon me dhej. Kush e ka thonë këto? Këto ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ai s'ka thonë që është një mikrob ato, pa ai ka thonë nëse qeni juj e prek enën e juj, ka thonë e fërkon një herë me dhej e shpërloni 7 herë. 7 herë! E pastaj mundi me përdor. Këtu në herë ku kanë shku milo end, noma tëna, gjyshet tëna, nuk i kanë pos makinat e enve shpi. Po do është me dollë të dyrta, do është me dollë të bunorja, me dollë në reka, në lëma, ku ta diune, edhe atu kanë lëviz qete, kanë lëviz mocate, edhe pse për moca nuk është kjo dispozit, kjo vlen vetëm për qetë, sepse aje bordh një mikrob që shkenca tek në fund shekullit 20 e ka zbulu. Po muslimant 1400 vjet e kanë besu, kesh kanë me iman. A ka thonë pejgamberi alayhi salatu selam u kry ato që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, aja mu respektu. Po tash varet sa na jemi të disponum të dashurit e mi me respektu vendimin e tij alayhi salatu selam. Këtu është pastaj sfida jonë më e madhe, sa jemi na real konfrom thirrjes për me respektu Allahun. Sa Allahu Dhul Gjelal ka kërku për neve me respektu të dashurin e tij, të dërguarin e tij, vullën e pejgamberis. Madje Allahu Dhul Gjelal ka vënë kusht, ai që do me shiju xhenetin e tij, duhet me ja besu pejgamberin e tij. Pse neve muslimanve na lejohet vajzat e krishterëve dhe të jahudive me martu, e djemtë e tyne nuk lejohet me i marr vajzat tona. Pse? Sepse na ja besojmë pejgamberët atyne, ata neve nuk na besojmë pejgamberin ton, alayhi salatu selam. Na i besojmë Musës, ai besojmë Musaut, na i besojmë Isaut, pejgamberve cilët janë ekskluziv për Banu Israilet. Na i besojmë, ata nuk i besojnë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Nuk i besojnë. E derisa nuk i besojnë, dietarët kanë vënë rregull dhe këtë rregull të kam rrotullu, nuk mundet me ndrru. Të kam rrotullu, nuk mundet me ndrru. Vajzat tona e kanë të ndaluar me mu martu për jo muslimonin. Qoftë krishter apo qoftë jahudi, e ka haram deri në kiamet. Se ata se kanë pranu pejgamberin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kjo është rregull, kjo bazë. So po respektohet ky rregull.
shiqo vllazë një pjesë e madhe e vajzave tona, sidomos shqiptarisë që janë në Shqipni, tu martu me shkije. Foqen e zezme në qitë, më zëmë më keqë. Edhe tu krenu ata, se këtu jenë të urta, bojnë fëmi, edhe në i këqyrin dera tënë. Pa, tu krenu ata. E vllazën të dashur pastaj, kur vjen pyetje, dim lloj foji me ja hedh tjetër kujt, atë njëjtën kohë na mu paraqit patriot. Patriotizmi nuk ka me fjali. As nuk e ka me këngë folklorike. As nuk e ka vllazën patriotizmi me deklarata të thata. Patriotizmi ka me punë. Islami ka me vepra, me disiplinë aktive, të cilën do duhej me pas kujdes, se Allahu Dhul Gjelal nuk gutet, edhe Allahu Dhul Gjelal mundin e askujt hoq nuk e qenë, por Allahu Dhul Gjelal lyp prej neve punë aktive. Shumë bukur e ka thoni dietar, sikur mos ishin sahabët e Muhamedit alayhi salatu selam, pas Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, të cilët nuk kanë pritu me përhap këtë islam në 4 anë të botës. Sot nuk ish më u thirr ezani në Kosovë, nuk ish më u thirr ezani në Sarajevo, nuk ish më u thirr ezani në Stamboll, e nuk ish më u thirr ezani në krejt botën ku ka musliman. Saqë ju e dini që Stambolli është çliru pe Sultan Mehmetit, pe perandorisë bizantine, fiks 80 vjet masi ka mri islamin në Kosovë, mas 80 vjete. Edhe vllazën të dashur tash po del një fakt interesant historik, se vërteta, sa do që mbluat me pat vërtetave, si del dile, ke po, sa do që e mlën borën e i ves, del dili e qkrim, qështu është e vërteta të dashurit e mi. I thret Sultan Mehmeti muslimant shqiptar, bosnjak, në Sara, Turqi, edhe thët dojna me çliru Stambollin. Ka koni general i shqiptarëve i tukave tuna, që shumë pak po hiq spranuhet edhe nuk përmenet në histori tunë, fatkeqësi e madhe. Po namën të Allahut ka marrë dita që ka mu përmen, aja kish pas emnin Zëgnush, qëri ti, Zëgnush Pashaj, i pas kanë thonë. Edhe vetë i zdi soti batalion niset edhe shkan Stamboll. Kur shkan Stamboll atje, e rrethujnë Konstantinopolin atër i kanë thonë, Stambollin, baba, s'ka ku mundësi kush me hi. Sepse Stambolli është i rrethun për 3 anëve me det, veç një nën anë është i rrethun me tukë. Edhe atë hymja e vetme ka qenë nëpërmjet detit, kush që hin nuk ka. Pse? Ajo perandoria bizantine kish pas vendos ata hekrat e mëdhej, kush që ka përcen anijen nuk ka. Ja, atër po bie numri shumë i madh i dëshmorëve, po bie numri i moral, po bie morali i ushtrisë, atëherë për disa generalve e konsultojnë Sultan Mehmetit, i thojnë du të më tërjek. O bo dita 35 rrëthimit, nuk o kush që e qanë rrëthimin. Thëtë du të më tërjek me këqyri një strategji tjetër, atëherë e merë fjallën Zëgnush Pasha, shqiptari. Aty shqiptarët e morën epitetin emnin Arnaut. Arnaut do më thonë more mu këthy. Edhe sultanit goti, këta tjerë që amushin menen që mu tërjek. Zëgnush Pasha, quhet një kom, pasha zëtin thët, pasha Allahin që shpirtin ma ka falë, e një dit para ti kena me dollë, na jena ardhët edhe na thët, kur jena përshëndet me nona tëna atje, edhe me gratë tëna, ja keni me u këthy, edhe me kry pun për që ka jeni këthy, ja gjallë s'keni mu këthy. Qëriti, ja gjallë mu këthy, ja. Atëherë, motivohet, sultani shtuhet imoni, Bismillahirrahmanirrahim. Historianë thënë qatë dit, i bjenë men, Allahu i kur do një madhë, ja qëtë në dërmend, me e bon një strategji që deri në atë ku, nuk ka pos dije për atë strategji kërkosh. A di qka? Me qitë anijen e me esë në për kuadër anija. Papa, në për kuadër, kjo logikisht nuk ka mundësi me ndodhë. A e dini qysh?
Kjo ka ndodhur vetëm brenda 24 orëshit. Është dosh komplet kodrat me i qa, komplet malet edhe drujt me i bo, formën e ves, edhe me vendos anijen, edhe me vaj, me ly, edhe me lëshu anist, edhe me ra, jo detit, po me ra tukës. Në 50 ditë rrëthimit, kanë hy besimtartë të bo të këbir Allahun, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. E prej asoj ditët e dashurit e mi, ka në Stamboll, ka dhe fshat, ka logja, i ka qenë fshat, pas ta ju bo logja, i thot Arnaut Kaj, ky vendbanimi ose fshati i shqiptarve. Arnaut, sepse këtu qorqet të una, sidomos disa media, apëton kur e përmenin, ata kanë për qëllim që qysh po na thuj neve. Arnaut kishë po na nënçmujnë, po s'është e vërtet. Kjo është epiteti i madh. Jo mirë, për me na se meritojnë a fjollin Arnaut. Ja, mirë e kanë, na se meritojnë atë porte të tënë pa. Ata kanë meritu, se të ta konë buka buk, e uj, 1+1 kanë bo 2, e të për dikonin ashtu asë bojnë 2 vëlloj. Me vetë, so bojnë jetët, qërë të këshyri kalkulatorin, sepse nuk e di so e qetë kë. Po nëse e ka ushqy këto me haram, vëlloj ladhim si del rezultati sahi. Ja, si del rezultati sahi. Zoti rujtë o vlazën, e qofë që të faqe bardhë, e na rujtë Allahu këtë liri, e këtë siguri, bëni dua, se shërët shkaut nuk i ditë, o vlazni. Bëni dua. Mirë po, edhe një që e thash fillim fjalis, fillim të bisedës, po e thamë fund për ata që jenë alë me vënes. Ai që e vjedh këtë Kosovë, ai që ran, tradhtën, korruptën, mashtërën, bën faqezi, është argat i armikut të pavarësisë, të lirisë dhe të sigurisë. Mos harroni. To mos e harro, sepse ata din plesht neve na kanë thonë më ti. Na kanë kallëzu plesht, amaneti, na kanë kallëzu Adem Jashari, besë shko, nuk ko. A e vret vetin, ta bjen para dite edhe ti se merë vesh hiq, kush edhe talen ty. Pa talen kilen ty. E pastaj, në aqë jena të këthjelt, dikush më thonë, për e me mërë, mos bavaki. Mos bavaki. Qërë ti? Më në vlasën, të lutëm Allahun, të mbrojë Allahu këtë vend, sepse unë jam i bindun, në Allahun ati kuf shumë falë, ti shumë konë të drejtë na, edhe që shdo duhej me konë, edhe bashkëpuntor me zveti, jo më mujtë dhe unë mërë konë njëri tjetërit me amor, pasha Allahun edhe komunitetet tjera që s'jen shqiptare, s'jen musliman, kishin me pasë lakmi me orë këtu me jetu me neve. E vërteto kjo. E dini pse vllazën? Sepse besimtari Allahut ka çkën e bën marifet. Ku çkën muslimani edhe shqiptari duhet me marrë një shtëpi, jo me shkatërru, jo me prish. E jam i bindun në Allahun Dhul Gjelal, se Allahu ka me rujt këtë vend. Insha Allah, nëse na lutemi edhe lutjeve tona jashtojmi punët edhe aktivitetet, jo vllazën vetëm me pas dëshirë. Dëshirën duhej me pas, por atë njëjtën kohë vllazni mundësit kur që 100 vjetë si ka pas ky popull që shiko sët. Allahu na rujt e na mbroft ja Rabbel Alamin. Falenderoj shumë vëmendje, qofshet faqe bardh. Allahu ju rujt dunia dhe në ahiret. Innehu waliju dhalike wal qadir alayhi. Kush ka probleme, e derte, e halle, e burqe, e mërzi, e idhënime, e bela, Allahu e shliroft, Allahu e udhëzoft. Kush ka smundje, e të smut, Allahu i shëroft, Allahu i shëroft, Allahu i shëroft, Allahu i gëzoft me shërimin ja Rabbel Alamin. Allahu në erujt kufit e tanë, Allahu e rujt shtetin tënë, Allahu e rujt edhe e mundësoft ushtrinë tënë, Allahu Dhul Gjelal e rujt policin tënë, Allahu e rujt kufirin e shpirtit zamrës tokës tënë, Allahu e rujt gjuhën tënë, Allahu e rujt venin tënë, Allahu e rujt rinin tënë, Allahu e rujt plestet tënë, Allahu e rujt gratet tëna, Allahu u dhëzoft bija tëna, Allahu e rujt bitet tanë, Allahu i mundësoft që ky popull dhe banorët e këtij trolli t'jen atë dhëtar dhe t'jen besimtar, se për ndryshe vallahi azim nuk na ka hije edhe do t'na godet dënimi i Allahut
pastaj edhe mallkimi i melaçeve të tia zbashku me mallkimin e shahidave ton. Allahu na mbroft, e na udhëzoft, e na lehtësoft, e krenahuni që jeni besimtarë shqiptar, sepse ndryshe nuk na ka hije përveç se të kemi besën edhe bukës të themi buk, e ujit të themi uj, e kur t'i hojmi bukat tona, e të pimi ujnë ton, thojmi elhamdulillah, o Allah që na ke mundësu të jemi besimtar. Zoti e din, ai është i vetëm që i din të gjitha, edhe sekretet nuk i njeh më mirë askush se sa Allahu, ati i kofshëm fal. Qofshit faqe bardh apo na thëtë zonën të ja, hajde Allah të rojt ja Rab. Profi mas